Vetëm në vitin e fundit, mbi 5.000 qytetarë shqiptarë në vendin tonë kanë gjetur vdekjen nga sëmundje që shkaktohen prej ajrit të ndotur. Këtë denoncim ka bërë këtë të mërkur kryetari i Lëvizjes Bashkë Arlind Çorri, partia të cilit ka mbledhur mbi 10.000 firma qytetarësh që kërkojnë marrjen e masave për të reduktuar ndotjen e ajrit. Çorri liston edhe shkaqet që sipas tij bëjnë që ajri, sidomos në kryeqytet, të jetë 18 herë më i ndotur se sa lejohet nga Organizata Botërore e Shëndetit. Në Shqipëri vdesin çdo vit, pak të në vitin e fundit, kanë vdekur 5.410 qytetarë nga sëmundje që shkaktohen prej ndotjes së ajrit. Ajri në Tiranë ndotet për shkak të keq planifikimit urban, për shkak të ndërtimeve pa kriter, për shkak të shkatrimit të hapësirave të gjelbërta, për shkak të ngushtimit të hapësirës publike, për shkak të degradimit të transportit publik. Prej ndotjes, prej keq zhvillimit urban, ne po smuremi çdo ditë më shumë, ne po vdesim çdo ditë e më shumë. Peticioni i cili u dorëzua në Këshillin e Ministrave dhe do të kalojë edhe në Këshillin Bashkiak të Tiranës, propozon edhe disa zgjidhje lidhur me situatën e rënduar, ku pikë së pari kërkohet transparencë për nivelin e ndotjes, i cili nuk bëhet publik që prej vitit 2017 nga Ministria e Mjedisit. Ajo çfarë ne kërkojmë është pikë së pari matja e nivelit ndotjes dhe bërja transparente. Kërkojmë kontroll mbi cilësinë e karburantit i cili tregtohet në Shqipëri. Kërkojmë përmirësim ndjeshëm të transportit publik dhe ndalim të ndërtimeve brenda unazës madhe të qytetit. Po ashtu kërkojmë mbrojtje dhe zgjerim të hapësirave publike dhe ndërtimin e korridoreve ekologjike. Këto pika jo vetëm që do ndikoni te ulja e nivelit ndotjes, por do të përmirësoni ndjeshëm jetën tonë si qytetarë të këtij qyteti. Dorëzimi i peticionit nga Lëvizja Bashkë shtoi forcat e policisë përreth kryeministrisë, ndërsa mbështetësit e kësaj force nuk u lejuan të qëndrojnë në hyrjen anësore të institucionit.